Një meshe shëndu kremtua në kishën e motra stigmatinin e përkujtim të sëlumës Marie Tucim, në 7-3 vjetorin e vdekje saj, meshe u thosh nga rektori shëntore Zoja Këshilë të Mirë, Dom Arturiaku, duke u ndarë të kjeta Marie Tucit dhe voti që kalojnë nga regjimi komunist. Domjaku tha se ka një simetri me shkrimit të shenjtë dhe atyre që kanë ndodhur në Shkodër dhe Shqipëri. A i shtoj si jeta Marie Tucit në meson se Krishti është i pranishëm në secilin person. Se sot, 74 vite më parë, me burgosin e saj, do të burgosëshin ndjenjat njerëzore. Cinizmi i përsekutorëve do të marshonte të murrejtin e djallosën e të shprenume. Torturat e papërshkrume do të shpërfironin këtë jeshi mirëdite, edhe pse çdo stigmë e saj do të shndrohet avash avash në areon shejtni. Duket sikur her mas here ka një lloj simetrie mes skenave që në ofrojnë shkrimi shenjtë dhe atyre që kanë ndodhur në Shkodrën tonë, në Shqipnin tonë. Jeruzalemi, simboli besimit, tempulli ku bënën të Zotin dhe të fjallën të ti, që ishte veni i shpresës dhe adhurimit, u bëa veni i dënimit dhe i vdekjes së vetë Zotit. Nërsa këtë vend, ku ne sot i lëmë lezë bashkë, dikur ishte streha ku rritën dhe u formun, sa e sa laike, sa e sa motra, e nërëto edhe lumja Marie Tucit. Kjo kishë në këtë vend, ju bo gjyqi sa e sa klerikve. Nga ky altar, ku sot naltohet lutja jonë, ku përkujtojmë vdekjen e ngjallën e Krishtit, regjimi e kthejnë gjykatore të dënimit, vujtjes dhe të vdekjes. Ungjilli ishte busulla që u hoqi Marien. Ajo ishte e sigurt se lakmitarët e kësaj bote mund t'i vrasin trupin, por kur nuk mundën t'i vrasin shpirtin. Asaj stuhije, poshtërimi, vujtje dhe gjaku, e lumja Marie në asiguroj se nuk ishte vetëm, por Zoti ishte me te. Zoti e mushlonte. Zoti e mushlonte në vujtje. Zoti ngjitej në kalvar bashkë me te. Pësonte bashkë me te, por edhe çante bashkë me Marie. Jeta e lumës Marie Tuci në mëson se Krishti është i pranishëm se cilin person, e sidomos në ata që vujnë dhe përsekutohen për shkak të emrit të Krishtit. Marie Tucci është e vetmi grua në listën e 38 martirëve shqiptarë që kanë dhënë jetën. Ajo ka ndërruar jetë me 24 tetor 1950, ndërsa eshtet e saj ruhen në kishën e motrave stigmatine në Shkodër.